priorities in the 5 installations we see before us were commissioned as an expression of Switzerland's sustained commitment to assist the Assembly in gaining institutional credibility and trust while safeguarding citizens' interests with more consensus-oriented and inclusive policy dialogue. Betonim bi instalimet le të jetë simbol i stabilitetit të institucionit. Sinqerisht, shpresoj se për 10 vite prej ditës së sotme, këto qëllime do të jenë shkallë veç më të kaluara të kuvendit dhe të shërbimit, nërsa për këtë personalisht dhe me gjithë kryesinë do të angazhohemi për çdo ditë.